Mirëmëngjesi Edita nga Prizreni. Linja për juve, Mirëmëngjesi Edita edhe nga Prizreni, siç e paralajmëruat edhe ju, në Universitetin e Prizrenit do të nisot konferenca shkencore për botën e kafshëve. Në këtë konferencë do të marrin pjesë shkencëtar dhe shumë profesor nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Shqipëria, Kosova dhe vendet e tjera të Ballkanit. Për të biseduar më gjërësisht rreth kësaj konferenca, e cila pas pak orësh do të startojë në këtë universitet, unë kam të ftuar këtu Ram Vatën, rektori i këtij universiteti. Mirëmëngjesi zoti Vata, mirë se erdhe në emisionin e mëngjesit në DTK. Përshëndetje për gjithë teleshikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Faleminderit për mundësinë e dhënë që të prezantoj aktivitetin e sotëm të Universitetit të Prizrenit. Zoti Vata, na thoni pak më detajne rreth kësaj konference, çfarë do thotë një konferencë e tillë? Konferenca shkencore ndërkombëtare e sotit ka të bëjë me botën e shtazëve dhe organizohet në bashkëpunim me 3 universitete, me Universitetin e Nami Kemal të Tekirdağ të Turqisë, Universitetin e Prishtinës dhe Universitetin e Prizrenit. Kjo bëhet në kuadër të marrëveshjeve të bashkëpunimit dhe shkëmbimeve që kemi bërë me Universitetin e Tekirdağit dhe do të marrin pjesë diku 130 studios me punimet e tyre afër 200 punime që do të jenë prezantime gojore, gjysma po ashtu prezantime me poster, gjysma e prezantimeve. Përveç shkencëtarëve nga Turqia do të ketë nga Amerika, ka pjesëmarrës nga Pakistani, kryesisht vendet e Ballkanit. Turqia, Bosnia, Maqedonia, Shqipëria dhe Kosova. Fatkeqësisht nga Kosova kemi shumë pak. Tematika është shumë aktuale, që ka të bëjë me biologjinë e shtazëve, gjenetika të ushqyerit, trajtimi i ushqimit për shtazët, po ashtu trajtimi i produkteve ushqimore të mishit dhe produkteve të qumshtit që vinë. Pra ka të bëjë me tematikë mjaft aktuale e që janë të arriturat e fundit shkencore. Besoj një konferencë e tillë do t'i duhet aq më shumë Kosovës, pasi ka një terren kodrim normalor ku mund të ketë dhe në fokus kafshët, zhvillimin e blegtorisë, besoj. Është shumë e vërtetë. Edhe për këtë qëllimi ynë ka qenë me qenë se Universiteti i Prizrenit nuk ka deg për kase. Kjo kur është marrë iniciativa ka mbi një vit, ne kemi fillu me programin e ri, domethënë me fakultetin e ri, Fakultetin e Shkencave të Jetës dhe Ambientit, dhe në kuadër të këtij fakulteti kemi mund ta lidhim tematikën e sotshme, e që është një nismë mirë sepse Prizreni ofron gjitha kushtet dhe mund të ketë dobi çdo njeri që mirret, domethënë me blegtori, me bujqësi, dhe mund të dëgjoj për të arriturat shkencore që kanë bërë tjerët dhe që prezantohen sot te ne. Sa tema do të prezantohen sot? Kush janë ata që do të elaborojnë për këtë shkencë? Janë 216 punime, janë mbi 90 janë gojore, 116 janë me poster. Dhe e thash atë që e kam shiqur për kuriozitet, se nuk ka ose fare pak nga Kosova. Panelist do të jenë profesor të Universitetit Prishtinës, që ne kemi edhe profesor të angazhuar këtu, biolog kryesisht, dhe ata që mirën me fiziologjinë e shtazëve. Në këto punime me siguri do të përfitojnë shkencëtarët edhe mund përfitojnë sektorët të cilët mirën mund të ketë edhe nga Ministria e Bujqësisë. Besoj edhe është synimi i kësaj konference në këtë. Ashtu, synimi i konferencës, pra, që të zhvillohet një aktivitet shkencor do mund të madh. Dobia përveç asaj shkencore dhe të paraqiturat që sillen në këtë konferencë, që do të jenë dobishme për komunitetin shkencor, ne afirmohemi si universitet. Pra, Universiteti i Prizrenit, kjo është konferenca e tretë ndërkombëtare shkencore, dhe me këtë dobin, domethënë ne që përfitojmë, gjithë ata që vinë këtu, që janë jashtë Kosovës, mësojnë poshtë Universitetit Prizrenit. Besoj ato tema që do të elaborohen në këtë konferencë do të jenë edhe arkivi i Universitetit Prizrenit për të përdorur vitet në vijim. Në vitet në vijim, sepse ne jemi duke zhvilluar programin e ri në kuadër të Fakultetit të Shkencave të Jetës dhe Ambientit,
dy programe kanë fillu vjetë, agrobiznesi dhe shkencët e krye dhe ambienti, ndërkohë janë të përgatitura dhe dy programe tjera që ka të bëjnë me nutricionizmin dhe të ushqyrit, e që kur të arrijmë kushtet, kriterin që kërkon Agencioni i Akreditimit, ne do të fillojmë me këtë program. Por kjo do të jetë një paraprirje apo nisje e atyre programeve që ne veç i kemi përgatit, po faktikisht ne nuk kemi arritur atë kushtin e udhëzimit administrativ. Ju thatë pak më parë që ka pak interesim nga Kosova. Pak interesim ashtu. Si mund të deportojmë që të thithim edhe interesimin nga Kosova, pasi është një shkencë që na duhet shumë? Kjo është në si themi në vullnetin e profesorëve apo hulumtuesve që mirën me këtë problematik. Kjo do të kishte sidomos me interesu Agencioni i Veterinës dhe Ushqimit. Është tepër e dobishme për lamin e Agencionit të Veterinës së Ushqimit. Fakulteti i Bujqësisë është involvuar në organizim, Fakulteti i Bujqësisë e Universitetit të Prishtinës, po ashtu edhe Fakulteti i Shkencave të Natyrës me biolog, mirë po prezentime kanë fare pak. Me siguri ose ka qenë mungesa e paraqitjes së rezultateve që do të kishin me i prezentu sot, derisa një shkencëtar apo një ulëmtues që mirret me këtë problematik nuk ka rezultate aq dobishme, ndoshta edhe heziton me i paraqit. Unë nuk e di, informimi ka qenë mjaft i hershëm, po pse interesimi për prezentime nuk e di pse ka ndodhur. Tashmë në universitetet tona i kemi dhe programet bujqësore, besoj që do të ngjallin. Fakulteti i Bujqësisë ka një traditë shumë të gjatë, sidomos është edhe dega ka pemtari, vreshtari dhe blegtori, bujqësi, ato programet që janë, që do të ishte problem, do të thonë që do të ishte e fushës së tyre konkrete, adekuate, të cilën mund të bazohet dhe zhvillimi ekonomik i vendit. Megjithse ne kemi marrë primatin me organizu këtu, ndoshta është edhe ajo që ata do të kishin pas dëshirë me organizu të tam, ne kemi qenë maç dërvjellë, kemi insistuar dhe ka qenë qëllimi i universitetit që të bëhet, do të fillojnë me hapa konkret të organizimeve të tilla, e që ne kemi zhvilluar një traditë shumë të mirë, tash është organizimi i tretë shkencor që mbahet mjaft i madh me universitetet turke. Shpresojmë që një konferencë e tillë të ngjallë interesin e profesorëve tonë të blegtorisë, zootehnikës dhe bujqësisë për të profesionuar në siguri. Në fund të çdo konference në përmbyllje ipen konkluzione. Dhe ato konkluzioni ofrohen komunitetit shkencor, po ashtu edhe ministereve, dikastereve të ministrive që mirën me këtë problematik. Dhe nëse ka interesim ose mund varet tash organizatori, sepse unë drejt për drejt nuk jam involvuar, se në qillën organizativ janë profesorët e fushës, mundet që këtë traditë të vazhdon në vitin e ardhshëm të kemi një konferencë të tillë në një qytet Kosovës ose në patronatin e universitetit. Para se ta kemi një konferencë të tillë, shpresoj të bëjmë një thirrje edhe për profesorë që të thellojnë në studime për një konferencë të tillë. Është vërtet. Nuk është problem vetëm i profesorëve, kjo është edhe unë thash edhe Ministrisë së Bujqësisë, po edhe Agencioni i Veterinës dhe Ushqimit. Zoti Pata, me që të kemi këtu, kemi edhe pak ditë për fillimin e vitit akademik 2017-2018, në fakt cilët janë përgatitjet që po bën Universiteti i Prizrenit? Ne kemi bërë disa përgatitjet, kjo është afati i dytë plotësues thuhet, dhe kemi dikun nga 1740 vende që janë kërkuar në afatin e parë, janë plotësuar afër gjysma. Tash kemi edhe afatin e dytë që do të kemi rreth 800 vende të lira. Do të theksohet se janë plotësuar programet në edukim parashkollor dhe fillor dhe në gjuhën angleze. Në këto programe nuk ka kuota, ndërsa do të ketë vende vetëm që universitetet e ruajnë atë drejt vetëm për fëmijët e dëshmorëve. Akoma vazhdon një traditë e tillë? Jo, vazhdon. Ne kemi obligim moral, obligim edhe si intelektual që t'i pranojmë fëmijët e dëshmorëve, kuptohet djali, vajza, bashkëshortja, që hyjnë në kategorinë familja ngushtë e dëshmorit dhe në programet në të cilat ne, domethënë, i kemi marrë gjitha përgatitjet me dal konkursi,
do t'jeni interesuar të gjithë ata që kanë drejtën e regjistrimit në universitet. Ne jemi duke pritur vetëm shpalljen e rezultateve të testit maturës dhe përfundimit të ankesave të gjitha atyre. Pra, mandej konkursi vazhdon me procedurat për regjistrim, besoj deri javën e fundit të shtatorit do të jemi të gatshëm për fillim. A keni sfida në akreditimin e programeve? Besoj është një sfidë e përvitshme. Është fakt që gjitha universitetet kanë humbur nga disa programe. Ne kemi suspendu vetëm një programi trashëgimisë kulturore dhe menaxhimit të turizmit, sepse nuk kemi pas numër të 3 profesorë bashkë programit, për arsye se është dashur me rujt programet bazike të fakultetit ekonomik, i cili është programi i menaxhimit të turizmit ka qenë në kuadër fakultetit ekonomik. Dhe ne jemi detyruar me bë radhitjen apo sistemimin e profesorëve në programet bazike dhe është një program që ka qenë, domethënë, i suspenduar e që do të fillon tash në mbledhjen që do ta ketë radhës Agjencia e Akreditimit, është agrobiznesi, që ka qenë program i ri në kuadër të Fakultetit të Shkencave të Jetës dhe Ambientit, dhe ne kemi me konkursin e fundit kemi plotësuar kriterin dhe me siguri javën që vjen shqyrtohet kërkesa jonë dhe Agjencia e Akreditimit do të jep vendimin për regjistrim, se ky ka qenë i suspenduar mungesë një profesori. Dhe një sfidë tjetër që e përcjell si akreditimin e programeve është dhe kompletimi i stafit akademik, me të cilën Universiteti i Prizrenit ka pas mangësi. Po, Universiteti i Prizrenit, pra, për gjitha programet që ka pas, i ka rujt përveç programin e masterit trashëgimi kulturore dhe menaxhimit turizmit. Është fakt që është mirë të përmendet që Universiteti i Prizrenit është duke përgatit edhe 3 programe të reja, një që nuk ka fare në region për interpretimin e shenjave, për shurb me mes, që do të jemi në bashkëpunim me shoqatën e shurb me mesve dhe me një universitet nga Norvegjia, me sa më duket, dhe ne jemi të përgatit për me apliku për hapjen e këtij programi dhe 2 programeve nga fusha mjekësisë, që do të jetë infirmieri dhe mami. Hapja e këtij programi për shurb me mes besoj do ta përcjellë edhe kompletimin e infrastrukturës. Sa është në gjendje Universiteti i Prizrenit për ta përballur me programin? Ne kemi përgatitje programit dhe deri te fillimi merr kohë deri një vjet. Dhe ne jemi duke, domethënë, në bashkëpunim të ngushtë me shoqatën e shurb me mesve, ne jemi duke bën, domethënë, edhe kërkeset edhe mundësitë e përgatitjes së laboratorëve apo çka duhet për se është shumë specifike, dhe që mendoj që ne do ta kemi për këtë, domethënë për këtë problematikë do ta kemi në bashkëpunim të ngushtë edhe shkollën për nevoja speciale që është në Prizren, ata vetë kanë teknologjinë që ne mund, domethënë, të bashkëpunojmë për fillim. Pra, këto janë synimet që jemi duke i rujt programet ekzistuese dhe hapjen e 3 programe që janë shumë të domosdoshme për regionin, për Universitetin e Prizrenit, dhe këto programe janë në bashkëpunim, kuptohet, me spitalin regional, që kemi bashkëpunim, i kemi formuar grupet punuese për hartimin e kurrikulave dhe kemi pashtu premtimet nga Agjencia e Akreditimit që do të ndihmojnë të kalojnë të programe. Vlen të theksohet që ka ndryshuar një udhëzim administrativ për akreditimin e programeve të reja, që tash kërkohet 3 profesorë nëse ka programi bazik, ka bachelor edhe master, ka vazhdimsinë, nuk do të hypen 3+3, por do të hypen 3 program, 3 për bachelor, 2 për master, që na lejon neve më lehtë të plotësojmë këtë kushtin e akreditimit që ka qenë 3 profesor për një program. Shpresojmë që edhe këta të kemi në radhë të studentëve. Dhe Universiteti i Prizrenit me këto programe sepse ne kemi zhvillu programet që nuk ka në universitetet publike tjera ose në region. Sikur ka qenë menaxhimi turizmit, trashëgimia kulturore, e kemi tash Fakultetin e Shkencave të Jetës që poshtu nuk ka model në region, në universitetet publike, dhe ky me interpretimin e shenjave. Zoti Bata, dhe krejt për fund dhe një pyetje, do t'i rikthehemi sërish konferencës ndërkombëtare që do të mbahet në Universitetin e Prizrenit. A është synim edhe prezantimi i trashëgimisë kulturore në Kosovë? Prania e shumë profesorëve dhe doktorëve të shkencave këtu, si mund t'i prezantojnë? Deshta ta përmendi se nuk është vetëm përfitimi shkencor, njohja, bashkëpunimi, afrimi me shkencëtar tjerë,
në kuadër të programit për, domethënë, për realizimin e konferencës, kemi edhe vizita që do t'i bëhen qytetit të Prizrenit edhe me rrethin, ku profesorë të ndryshëm do të njihen me trashëgiminë kulturore, me të bukurat, domethënë me bukuritë natyrore dhe po ashtu do të shijojnë ushqimet, do të blejnë produkte që janë artizanale dhe kjo e afirmon edhe qytetin e Prizrenit. Do të marrin me vete edhe një pjesë Kosovës në kjo shumë të gjithë mysafirët e konferencës. Edhe për, domethënë, edhe nga ana ekonomike, sepse ne bëjmë gjithashtu një parallogaritje nëse janë 130 shkencëtarë që vinë, po shumica që vinë edhe me familje, sepse shfrytëzojnë lidhen edhe vikendin, do të ketë dobi ekonomike, po ashtu një pjesë e trashëgimisë që do ta njohin shkencëtarët e ujit që ata pastaj do ta afirmojnë vendin Prizrenin apo bukuritë e Kosovës. Faleminderit shumë zoti Bata që ishit me ne dhe shikuesit e programit të mëngjesit. Faleminderit edhe ju. Edita kaq për të lidhje nga qyteti i Prizrenit, linja për ju.